Mirëmbrëma të gjithëve, përshëndetje, mirë se keni ardhur dhe sonte ashtu sikurse çdo mbrëmje nga e marta deri të premte në orën 18:35 minuta për jashtuar të hënën që në paralel takohemi bashk. Në orën 16:30 jemi në ekranin e televizionit shqiptar për të folur sot për rëndësinë e motivimit të rinjve me talente. Në fakt pak ditë më parë, gazetarja Katerina Kostrista ka shkuar në Shkodër ndërsa përurohej një qendër rinore në formën e një biznesi social, e cila do të vinë në ndihmë të rinjve me talente që të kenë, po themi, një zonë të tyre, një gjeografi të vogël të tyre. Për të transmetuar dhe për të ndarë dhe me të tjerët talente të veçanta në fusha të ndryshme, në pikturë, në muzikë etj. Por më shumë do të flasim më gjatë në program, ndërsa kam kënaqësinë të uroj mirëseardhje në studio zonjës Ardita Bonati, drejtore e biznesit social, e agjencisë së mbështetjes së biznesit social. Përshëndetje Ardita, mirëseardhje, faleminderit që je këtu. Në të djathtën time edhe në të majtën tuaj, Klevi Salia, i koleg, moderator në Channel One. Përshëndetje, mirëseardhje, të falenderoj që jeni këtu. Brunilda Labovidi, psikologe, përshëndetje, mirëseardhje. Ju falenderoj dhe duke mos dashur të përdorim atë klishen e zakonshme që në transmetime të drejtë për drejtë ndodhen këto nga Afrika se edhe mund të na monitorojnë, po themi që pas pak do të vijë edhe një piktor i ri në studio, i cili ka marrë përsipër pikturat e të gjithë qendrës së Shkodrës, me të cilën do t'ju njohim pak momente më përpara. Së pari Ardita, të gjithë po i kthejnë syt nga biznesi social, mirë po ndoshta vështirësia është për të kuptuar se në cilën fush duhet të goditet me biznes social? Kishim edhe një shenjë barazimi midis biznesit social dhe ose punësimit të personave që nuk kanë shumë akses në tregun e punës, ose ruajtjen e punës artizanale. Domethënë ishim fokusuar kështu, nuk e dinim që biznesi social mund të mbështesë edhe artet, se artet në Shqipëri konsiderohen luks i madh. Biznesi social, siç e thatë dhe ju Kozeta, përfshin gjithë këto fusha, duke filluar nga punësimi deri te tradita, ruajtja e traditës, deri te punësimi i të rinjve me probleme sociale, deri te promovimi i talenteve të rinjve, mjafton që të jetë në kornizat e biznesit social, që i kemi shpjeguar në për emisionet e tjera. Pra, të ndihmoj këto kategoritë në nevojë dhe fitimi të rinjve stohet. Ky është rasti i Shkodrës, që më vonë do ta shikojmë në insertin e përgatitur, që qendra rinore Arka në Shkodër u krijua pikërisht për të promovuar talentin e këtyre të rinjve, me anë të një ekspozite apo me anë të një regjistrimi në radio, sepse vetë qendra ka dhe një radio, aty Radio Pulla, që është radio parinore sociale. Kjo qendër ka dhe një hostel shumë të mirë për gjithë të rinjtë që do të vinë, si nga të rinjtë brenda Shqipërisë, ashtu edhe nga të rinjtë që vinë nga vendet e tjera të Evropës, në kuadrin të programeve ndryshme, siç mund të jetë projekti Erasmus, apo të binjakzimeve të ndryshme që mund të kenë universitetet, apo të vetë nismave që mund të ketë qyteti i Shkodrës apo qytete tjera. Pra kjo qendër është e hapur të mirëpresë të gjithë të rinjtë apo bashkëpunëtorët që duan të rinjtë të vizitojnë Shkodrën. Shkodra është gjeografikisht aty qendra, apo mund ta përdorin edhe të rinjt nga qytetet e tjera? Mund ta përdorin sigurisht, nëse duan, nëse kanë dëshirë të zhvillojnë aktivitete në pjesën e hallit që është për konferenca ose për promovim ekspozite ose për promovimin e një këngë apo albumi të ri, mund të përdoret nga të gjithë. Pra, qendra është në Shkodër, por është e hapur të bashkëpunoj me të rinjt nga gjithë Shqipëria apo pse jo të rinjt e rajonit që mund vinë të promovojnë apo të bëjnë një aktivitet kulturor, social, rinor. Edhe unë kam qenë dikur produkti një qendre rinore në mesin e viteve 90, po themi atëre kanë qenë nisma të këshillit rinor shqiptar, me sa më kujtohet, dhe mbaj mend shumë mirë që na pëlqente që më shumë se sa të kalonim kohë në përbare, në të mblidheshim atje dhe të merreshim me muzikë, fillonim diskutonim se kush e ka ditëlindjen në 10-tor dhe bënim koncerte ku diun për John Lennon, për Jim Morrison, dhe ishte një metodë shumë e mirë për të njohur me njëri tjetrin dhe për të qëndruar brenda dhe jo jashtë. Më duket se edhe Klevi si është produkt qendrash rinore. Në fakt se ne s'kishim shtëpi pioneri, po ca gjëra i patëm. Mam ka kapur ajo faza e fundit edhe ty, besoj, ato faza e fundit e qendrave, qendrave kulturore, u quajtën atëre, të qyteteve, po edhe ato vdiqen shumë shpejt, si çdo gjë tjetër. Unë kam qenë pjesë, kur isha i vogël, shumë i vogël, 5-6 vjeç atëre, me gjitha të më pas, ne patëm fatin që në qytetin tim të lindjes në Ballsh, të hapësh një qendër komunitare, atëherë një projekt i UNICEF për luftën e Kosovës në fakt në vitet 99. Pritja që ne i bëm qytetarëve të Kosovës në shtëpitë tona e tjetër, u mendua që të hapësh një qendër komunitare pikërisht për këto njerëz, për të mësuar, për të marrë leksione të ndryshme, domethënë që ti ingranohesh jo vetëm duke i mirë pritur në shtëpi, por edhe duke dhënë mësime apo ndihma të tjera për fëmijët, por edhe për të rinjtë.
fati i mirë që lufta u mbyll shumë shpejt dhe qendra mbeti, projekti mbeti dhe si do të funksiononte, atëherë u mendua që të ishte një qendër komunitare për qytetin. Aty më pas unë u angazhova full time, duke u marrë me kurset e kantos që kanë qenë aty me profesorët, dhe aty lindi pastaj edhe pasioni im për gazetarinë. Aty e preka për herë të parë Radio Televizioni Publik Shqiptar, atëherë në bashkëpunim me UNICEF realizuan Troç. Troç u mor projekti, u fitua nga kjo qendër komunitare dhe koordinator të atëherë në këtë qendër komunitare dhe ne u përfshim. Ishim aty, punonim çdo ditë, linim edhe ndonjë orë mësimi edhe shkonim me vrapse mezi prisnim të shkonim aty. Ishte në një shtëpi ku ne rrinim, mësonim, studionim, shpalosnim pasionet tona, nxiteshim për të ardhmen, krijonim projekte siç ishte ai Troçi, bënim ato kronikat tona, dilim në qytet, denonconim dhe krijonim denonconim. Në saç mund denoncoj një fëmijë, një i ri, edhe u bë e famshme, mbaj mend që në mbylljen e saj unë jam ndjerë shumë i trështuar në fund të projektit. Kam qenë këtu në fakt student në Tiranë dhe më thonë që qendra komunitare në ballë shumë mbyll, por që unë jam një produkt i saj dhe jam shumë i lumtur ta them. Do të thonë rruga ime e jetës u bë pikërisht ajo spunta që mora pikërisht në një qendër komunitare. Tani rikthehemi tek e sotmja, sikur të ishte një qendër e tillë jo vetëm në Shkodër, por në të gjithë Shqipërinë. Një në çdo qytet, në çdo qytet apo rreth të paktën, po themi rreth, nuk po themi në çdo bashki, do të ishte një mrekulli. Dhe unë po mendoja në fakt nga qendra e Shkodrës, që është hapur qendër kulturore, thash, pse jo të bëjmë edhe ne një biznes social. Duket se ne të ty kemi menduar këtë dhe unë kam menduar dhe ideja tani më erdhi që po thosha në promovimin e artistëve të rinj albumeve të reja. Po sa të shkojmë te promovimi, ka nevojë që një artist ta bëjë një album. Po sa artist kanë sot mungesa financiare për të realizuar një material muzikor? Ndërkohë që ka një radio që është hapur te biznesi social, ne mund ta modifikojmë pak, ta bëjmë një studio produksioni këngë, ta izolojmë pak më mirë, të mund ta nxjerrim aty një këngë. Absolutisht, mund të jetë një biznes social në cilë shumë të rinj, të talentuar, të jashtëzakonshëm. Nuk kanë ato milionat e eurove për të realizuar këto. Pastaj edhe mund të ndihmojmë edhe artistë të rinj këngëtarë, pse jo, të shpërfaqen. Vetëm vogël sepse ma kujtoi Klevesi, brenda në qendër është dhe një laborator inkubator i biznesit social, që do të shërbejë për këshillime të rinjve, ndërkohë që agjencia do të jetë prezente gjithkohës me stafin e vet dhe me forumin e ndërmarrjeve sociale dhe me shoqatën Aklipsia, që është dhe shoqata që ka bërë të mundur realizimin e kësaj qendre në bashkëpunim me donatorët e tjerë. Pra ne do të jemi aty për të këshilluar, për të konsultuar, për të trajnuar të rinjt si një laborator i biznesit social dhe i biznesit të tjerë që inkubator që duhet të ngrenë. Pra jeni të mirëpritur, mund të vini, mund të kaloni një weekend aty dhe mund të kemi dhe ide konkuruese për konkursin e biznesit social që shpejt agjencia do shpall. Faleminderit shumë. Ndërkohë kalojmë tek Brunilda. Po flisim për mënyrën se si angazhohen të rinj, fëmijët të rinj të tjerë me radhë. Në këto mungesat e socialitetit, ku ndonjëherë ke frikë të çosh kalamajt edhe në shkollë, flas për adoleshentët e tjerë, imagjino pastaj për aktivitetet e jashtëkullore, duket sikur gjërat të tilla, edhe pse në minorancë, janë një lloj shpresë për të rritur një adoleshent të shëndetshëm, po themi. Po pra. Më fal, se është ai që pikturon dhe këndon, po është një shok që e ndjek. Edhe para gjykimit, në fakt, nëse e marrim kështu, sepse të rinjtë sot u mendoj që kanë iniciativa shumë të mëdha, pavarësisht se ndonjëherë mund të stepen nga pasigurit e ndryshme që mund të krijojnë gjatë rrugës, por gjithsesi kjo nuk i pengon ata që të gjitha energjitë e tyre të kanalizojnë dhe të kanalizojnë edhe në këto lloj aktivitetesh. Jo vetëm në qendra sociale, por shumë mirë që ekziston një qendër dhe shumë mirë që mund të zhvillohet dhe në për qytetet tjera dhe këto qendra mund të jenë, po themi, epiqendra e gjitha aktiviteteve kulturore, por ata bëhen pjesë edhe organizatave të ndryshme jo qeveritare për shembull, vetë angazhohen dhe unë shoh shumë të rinj, duke zgjeruar networkun. Të cilët janë pjesë e këtyre organizatave jo qeveritare, marrin trajnime, përfitojnë trajnime, përfitojnë shkëmbim eksperiencash, nëse unë i kthehem rinisë dhe unë kam qenë një nga ato, kam qenë vullnetare kryshe të kush, pra kam startuar në këto lloj aktivitetesh të cilat kanë qenë rinore dhe unë mendoj se angazhimi në të tilla aktivitete shërben shumë suksesit të rinjt nesër, sepse vërtet ne nisemi me qëllimin dhe sensin e mirë për të ndihmuar për të socializimin e këtyre të rinjve.
por nesër ai do të jetë një person me një vetëvlerësim shumë më të lartë. Unë, domethënë, nisur edhe nga eksperjenca personale, por edhe nga eksperjenca e studentëve, të cilët kanë vërtet në auditor, do të krijojnë një vetëvlerësim shumë të lartë, do të kenë ambicie për të ardhmen, do krijojnë ide të qarta se ku duan të arrijnë dhe ku duan të dalin nesër. Dhe kjo është shumë e mirë dhe promovimi tyre edhe sot që ne diskutojmë është një çështje shumë interesante dhe që vlen për të diskutuar dhe për të promovuar në vazhdim. Edhe i nxit kanë përshtypjen e ambicie, sepse kur shikon një mikun tënd, një shokun tënd, një moshatarin tënd, kuptojmë që kemi frymën e grupit. Shumica janë në adoleshencë, pra ata që kanë edhe një farë pavarësie, nuk shoqërohen vazhdimisht nga prindrit, kanë mundësi që të lëvizin edhe më vete, kanë mundësi që të zhvillojnë aktivitete edhe në qytete të ndryshme, pra shkollat verore për shembull, kampet verore që mund të organizohen, siç është dhe mundësia për të stabilizuar për disa ditë trajnimash për shembull. Dhe këto i krijojnë një farë pavarësie dhe një autonomi individit dhe në këtë rast adoleshentit nëse flas. Ardita, cilat janë mënyrat që zini për ta promovuar një aktivitet të tillë? Unë duke menduar për shembull Shkodra, kisha idenë që është fokusuar dhe e lokalizuar vetëm aty. Ja tani në këtë bisedë nxorëm që i shërben edhe të tjerëve. Si zgjidhni? Ne fillojmë dhe bëjmë pjesë të aktivitetit vetërin pjesëmarrës. Pra, vetë qendra, le të themi 40% punimeve është bërë në mënyrë vullnetare nga vetë këta të rinë. Nga inserit do shikoni dekorimin shumë kreativ që këta të rinë kanë bërë, duke filluar nga ambazhur që i kanë bërë me kapele, pra me material të recikluar, çdo gjë është e bërë nga tavani që është bërë me gazeta, pra ka një mënyrë kreative të këtyre të rinëve, një përfshirje. Pastaj sigurisht me promovimin punojmë me komunitetin, pra nëse këto të rinë, siç tha dhe psikologja, vinë me shok, vinë me një grup shokësh, apo e përhapin lajmin si në familje, si në komunitet, bëhet më interesante aktiviteti. Kuptohet, rritet sociale janë shumë efektive në këtë rast, sepse siç e dimë gjithë i përdorim rritet sociale. Unë duhet falenderoj medion që është gjithmonë prezente në aktivitetet që bëjmë ne, që na ndjek dhe bën punën e vet. Dhe sigurisht materiale promocionale që përgatisim që mund të jetë tet palosje, katalog apo gjëra të ndryshme si këto. Ka kalendar apo gjithçka i lihet spontanitetit? Për shembull në këtë qendër, do të lihet spontanitetit kur do jetë nevojshme për ta përdorur, po themi për ta shfrytzuar. Deri tani po punohet me spontanitet. Di që stafi tani po punon për një kalendar vjetor, por deri tani janë aktivitete sepse dhe sa po kanë filluar që bazohen, siç e tham, në aktivitetet e përditshme apo në këto risit që mund sjelli çdo i ri në një ekspozit piktura, apo në një promovim libri, apo në regjistrimin e një albumi me këngë. Pra, ai kush ka për ta bërë këtë regjistrim apo këtë promovim, fton. E bën publik në rrjetet sociale, fton komunitetin dhe bëhet pjesë pra e kësaj qendre me atë që ofron, me atë çka ofron ai. Klevesti nuk vetëm gazetari dhe televizion, sepse sigurisht edhe vetë pak momente më parë, edhe pasioni për këngën më vonë, bota ajo pjesë e rëndësishme jetës tënde. Tani je po ti, si të këndosh në dush, si të këndosh në një skenë festivali. Sa e rëndësishme është që ta ndaj njeriu ato që ka brenda vetes vetë me të tjerët. Mund mos jetosh me këngën, mund mos jetë ai profesioni yt, po drejt që e mori do të shohë njerëzit dhe do të dëgjojë se ç'bën. Absolutisht do ta ndash me të tjerët, aq më tepër që artisti pa të tjerët është o i humbur besoj unë, kështu që pa të tjerë flas në sensin pozitiv pa publikun, pa atë ndjesinë e bukur që t'jep përballja me ta, qoftë edhe duke dështuar, po të paktën është një leksion i cili ty të bën të reflektosh, të riformatosh ato vlerat të tua dhe të sjellësh në një formë profesionale. Absolutisht që është shumë e rëndësishme, për shkak të nis nga vetja dhe është pikërisht më nxit të diskutim kjo qendër e nisur sepse ka shumë të rinj, të cilët nuk kanë mundësinë. Unë nuk kam patur mundësinë që të kem miliona apo miliarda euro që të bëj një videoklip i cili sot minimumi kushton 3000 euro, një këngë e cila kushton minimumi 1500 euro në një nga kompozitorët. Tamam, po flasim për minimumet. Flasim për minimumet, kush më dëgjon thotë ja fut kot ky se ka idën fal, flas për minimumet, sepse ka edhe klipe që mund të shkojnë edhe 50000 euro apo 100000 euro. Në realitetin shqiptar mua më duken pak të fryr se 100000 euro duhesh kryeministër, po në botë ekziston, për shembull një paketë mirëfillë të promovimit, lançimit, klipit dhe po themi e daljes në ekran e MTV apo në një farm tjetër kushton 100000 euro. Kështu që pamundësia të bën ndonjëherë që të ndrydhesh. Mua më ka ndodhur të ndrydhem, më ka ndodhur që të them unë nuk është momenti, heq dorë, ble ta lë. Pastaj duke kënduar në dush, duke kënduar në tavolinë mes miqve, duke më detyruar që të jem prezente dhe ta provoj, kam provuar dhe kam tentuar. Më ka rezultuar shpeshherë një tentative e cila në një realitet shumë të egër të artit në Shqipëri
ka mbetur ndoshta edhe i pak nashur, po ka patur edhe tentativa në cilat janë vlerësuar. Dhe kam thënë më mirë pak, po ato pak që bëjt i kem të sakte, sa të kem 15 materiale muzikore, apo 50 materiale muzikore, dhe mos kem asë një, si që ndodhë sot në Shqipëri. Promovimi është shumë problem. Sot, ti ești një artist i mirëfillt në Shqipëri, nëse ti nuk promovohesh, nëse ti nuk ke interes për atë që duhet të promovoj, ti mbetesh në hije. Dhe ky është problemi shumë i madh. Po, duke u lidhur pak edhe me qendrën, kam idenë që ndoshta një formë shumë e mirë e funksionimit duhet të ishte edhe të jetë në vazhdimësi përthithja e shembujve, ose afrimi i këtyre të rinjve të talentuar, qoftë me kompozitor shumë të njohur, qoftë me piktor shumë të njohur, qoftë me shkrimtar shumë të njohur, të cilët mund të japin leksione, kjo gjëja më pas të përpunohet dhe nëpërmjet nesh medias të përfshihet, dhe pse jo të ketë një agent të mirë fill me këto profesionistë, të cilët mund të japin leksione, por që un jam i sigurt edhe nëse ne marrim sot kompozitorin më të famshëm në Shqipëri, edhe i bëjmë i themi që, okay, do të realizojmë një konkurs në qendrën e Shkodrës, edhe ti do të na bësh një këngë falas për këtë të ri, për ta promovuar apo jo, po pastaj të lidhesh edhe me një kompani videoklipi, jam i sigurt që të gjithë do thon po. Edhe ja ku doli një talent dhe ja ku e nxorëm një talent nga Shkodra. Po e njëjta gjë mund të funksionojë edhe me biznese sociale në rrethe të tjera. Ndaj do ishte një ftesë shumë e hapur që të konkurrojnë të gjithë ata të rinj, të vjetër, po që e kanë një ide për ta bërë këtë gjë. Sepse ka shumë organizata sot që një qendër rinore e mbajnë me thonjë kur i thonë. Unë di që Parlamenti Rinor që ka qenë dikur nuk është shuar asnjëherë në fier. Është një grup të rinjsh, është një vajzë e cila unë di që punon shumë fort në fier, ka ngritur një qendër me projekte të ndryshme dhe vazhdon sot të kontribuojë për të rinjt. Ata mund të aplikonin pranë bizneseve sociale, pse jo, për ta bërë këtë qendër pak më të madhe, më komunitare, edhe më gjithëpërfshirëse. Kështu që duhet të unë kam thënë edhe herë tjetër në këtë studio kur folëm për biznesin social, duhet të kapim momentin dhe ky është momenti që hajde të konkurrojmë të gjithë së bashku për një të mirë të përbashkët. Klevisi foli pak për garën, pra tha, herë jam vlerësuar, herë jam vlerësuar. Në fakt, për çfarë ka më shumë nevojë një i ri? Për garë, se ndoshta ajo e demotivon. Fakti që nuk, ku diu, nuk vlerësohet me çmime diku, mund ta motivojë, mbase ka nevojë për fiks për promovimin e talentit të vet. Do kuptojmë do çka është, edhe shoplakat janë ato të cilat na sillin në realitet dhe na sillin në. Po, pasi na e ka fukuar faqen një dy tre herë, jo direkt me shoplak. Sepse nëse vazhdimisht i tregojmë atyre që vërtet vlen, por do të vijë një moment që i duhet të shikojnë edhe aspektin tjetër. Pra, çdo e mirë ka një të keqe. Dhe kështu që eksperienca pastaj ndërtohet edhe se rezultati këtyre dështimeve, sepse unë mendoj që është një shumica e njerëzve të suksesshëm, që kanë arritur suksesin në jetë ose që mendojnë që ndjehen të suksesshëm, kanë pasur të dështimet e tyre në të kaluarën e tyre dhe nuk janë ata të cilët nuk janë rrëzuar asnjëherë përballë këtyre dështimeve, por kanë vazhduar luftën, garat e ndryshme. Dhe kështu që gjithçka është një garë. Unë mendoj që njeriu duhet të marrë kohë, edhe pas një dështimi duhet të marrë kohë për të rikuperuar, për të analizuar dëmet, për të analizuar shkaqet pse sollën këto dëme dhe të reflektojë në punën e erës. Dhe për të marrë forcat më shumë, për të përmirësuar veten, pse jo, dhe për të. Ndërsa ne në Shqipëri flas pak për artistë, duke qenë se edhe i njoh dhe ti je shumë mirë, kam shumë miq artist, edhe vet po themi përkasë sa i bote, ne kemi manin që të kemi këtë idenë e perfeksionit. Ne i theme vetë, unë jam perfekt, unë jam më i miri, jam shumë i mirë, dhe ata të tjertë më kanë shumë i natë mua që unë jam nuk më japin atë. Nuk zbresin pak më këmë në tokë që të mendojnë, realisht nuk kam këto vlera, ama përse masa nuk më përfshiu këtë herë në këtë projekt. Dhe më pas të nxjerr këto pika, të rregulloj, të mundohem, të marr kohën, të krijoj strategjitë dhe më pas të veproj për të arritur pse jo ndoshta suksesin. Neve duam suksesin e menjëhershëm. Sidomos sot në Shqipëri, të rinj çfarë nuk bëjnë për të arritur suksesin e menjëhershëm. Suksesi arrihet. Suksesi përkthyer me para, se aty është gjithë interesi. Tjetri që i përkthyer me para, se ndryshe s'quhet për sukses. Kjo është tjetër gjë, pastaj realiteti shqiptar është për të ardhur keq, se duam që për 6 muaj të bëhemi këngëtar dhe 6 muaj të tjerë të vitit të nxjerrim edhe lekët që kemi investuar për klipet dhe për këngët dhe të jemi miliarderë që të bëjmë çekimin pastaj në Abu Dhabi edhe të themi që o zoti madh, po nisim në aeroportin Nën Tereza edhe po bëjmë namin e zi. Për shembull, kjo është një tjetër mani. Po kur flasim për artin e vërtet, duhet flasim për artistët të cilët duhet të motivohen. Kjo është një plaka sa më shumë të marrësh në fillim
fillim aq më tepër ti rritesh, dhe nëse do t'i hidhnim ato hapa dal nga dali dhe shkallët të ngjiteshin gradualisht, do ishim më të sigurt. Ne do ta ndërpresim pak këtu, sepse e nisëm bisedën me Shkodrën, po ndoshta duke e parë konkretisht Shkodrën, arrim të kuptojmë edhe më tepër gjithçka po flasim. E shohim bashkë materialin e përgatitur nga gazetarja Katerina Kostrisa dhe kthehemi përsëri në bisedë.